Mirëserdhë dhe qok, unëm Granite, sot jena këthy me Battlegrounds, një loj që e kena bo një epizod dhe i tash, ju kishë pëlqy krejtve që e keni po atë epizod, keni lypë shumë në për komente, tash përbojnë epizod në dytë, që ose dani me vazhdo dhe ma shumë, mund të ishtë djenë bajeni shumë like, jena të fillu lojën, dikon të gjysa e lojës, shkoku që nuk daj shumë me hupë shumë kod dhe i sa të bojnë a ormë, i ku mor ormë matë fort, apo para se mi o tregu ormë, pja o tregaj, pja o prezentaj këtu Don Bobën, që është prej Amerike. Ju përshëndet. Përshëndes. Para se më përshëndet, po do më thonë që nejse, ju përshëndet e kryti, po para se më anis, po do më thonë që ju kum thonë më herët. Kena në këtë kanal luaj njerëz për krejt botës, edhe që ku e keni edhe një prej Amerikës, prej këtë Evropës kena luaj gjithë, normal e kena edhe kidin prej Prishtinës. Hadi ket, prej Amerikë e përshëndet ti prej Prishtinës. Kordi kër. Po? Përshëndes prof. Heni. Okej, okay, e kam që të ormën janë tre vetë sa kanë qitë, është shumë e fort, po kështë e mirë me po, po jo që krymë punë shumë, të vesh një plëm e gjumë, të isa të më kanë tjetën. Ku oke? O, që që që, kundër shtë ormën i herë? E në ka usa një onin, të një qa? Ja, kom qitë pak të gjak, po, një sekund, janë. O, dhe një, o, ka që të kësh? Prit pak, prit, prit, mas lisi, mas shti lisit. Prit një vesh pak, e gjuni, gjuni, jo sa me të koncentru. O, një më të shumë më rokit një E myta, e myta, dy kills mi shiti A, e ku myta dhe ma herët një E myta dhe një një Hasi një më një A, jeni ke gjoll, runë, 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 se ku më gjundi kështë një spetika Dërë më shefë Me herë aksion, dja, me herë aksion Hajde një mas pëjme këtu, pej për mas dikosh përna gjundë dhe Je, për përpore E ku shë roku lisin ta më burë, që është farë që ku ka roku dja më shtë Unë Ja, për të një kuë këndër shtori tjetër Thank you, thank you Aja, për të një kuë qaj? Ja, njërën e këmë Rëp një kërë, rëp një kërë rikëm, ku me kërë rion? Aki ba, aki jasë first aid Pu, hajte ko, më do këtë kanë Hajte kërë të Aji këtë ty se dhe në shumë pak jo E, jena rëtë zonë njerë dhëtë me ikë, hëp një këtë, se di së ojkom, qëta shë drëgaj Aja, këtë Hup, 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 bravo, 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 isho las na e kry dikosh, lërgonë, lërgonë, a jam mirë të ikë Jo, si jam mirë Shit, po jam të dollë pe i visë që se shkoj kënejt jam Mo, mo se barrierë, barrierë, a i Ka me shku, bro, ka në gjundë dikosh Ku, ku, më zdek një dja mone U deka, ku shdeko Ma, bre, jam të hinë red zonë dja, vishë që në qëfa shpërthime, istash Tërnë, të na onë ko shpërthime A jam të shku mirë për vitë bordë Mira Pret? Okej, mira, mira Më falë dënë, s'patëm qa me poshën në Raukesh një gjithë Jo bre, me në rrugin njoni më ka u përty Pre ke spectate këshyrë atë Po vë O, jes, u jek rrët zonë U jek rrët zonë Dhe jam tash që kina me poshërën e hortën, kina me shku të via bord Du të menajt mëra në vitë bord Që ose së rrën, në zanë që kjo via kalëtër edhe i bjen që t'hup energjia, dek Na i na ik, perfect, për mendimin ta më kohën matë mirë e kom Po na deko doni, kështu që kesh Okej, jena hi në vitë bërë, ku e kërë? Li, këtës Që që li, ka zonë të di ka ashe mës më në atollë sërpiz U kërë normal ke rrugë e dhe nuk e kështu Aha, okej Ku ku pe gjena një shpi qëtu me i se ta shumë kushtu rejti Shumë djath Okej, jo në djath fëtë majtë, drejtë po kanë Që të shpi allo lutëm edhe Diko shpë gjumë dhe Më vynë një first aid mu Okej, ta shqyria kam E në mrena në shpeta i taj api E parkojna kerri, dollëm jashtë, hina mrena Dollëm jashtë, hina mrena, dollëm pe kerri, hina në shpe Aten ka dy taj qyri, prita kam Kam, kam, qëta shtë ajepi, njohë pas në Klosë të tërë Ketë, ajde mere këtu, ketë mere Më s'ka qëtu, prit O, uor, dikush me kerë Po, jo, air drop Po, thua? Po Ketë, ketë, ako mjapë, që ku në tukë, ajde Thanks Okej, që edho në shnush i vetën, se edho një më lëndu Që kja me shnush vetën Pak, edhe që kjo painkiller e largon dhimbjen kishe Edhe energy drinku t'ja pak fushi mu qort me i hera të këtë Në i sen me bo, vendrej zoomin Okej Edhe knife first aid 3 du t'me gjithë jam Prit e përdori edhe një është të spëban Painkiller, pe përdori një painkiller Ne i se ma vune përdori Qofse më gjullë në i kush Që një kjerë kërë këtë i lënë si bait, që për fora Po, kjerë në kina lënë në qofse e shenë në i kush A, jo, ko kanë dy kjerë Për bol Kid, apo të rrihet Aje për me pina i sen, e kam një Red Bull më në me do U le kam një farë ty mi që me me qumës ty Këtu është energy drink ku një tham Red Bull A të fost një ty O, gjitha shlem, o kitë, trashëm do këtë janë nesh kaka Si trashu do këtë Qore, qa të janë Një kërë që anë e në, mos të në e kosh atë Jo, qa janë një kërë që kina me përdojrë kështu visa për me tut njerës
Ket, do shumë mja pluma për 47. Ok. Kam vish 30. E aki edhe për orën tonë? Në tjepi. So ne kam taj vish ato crossbowin që skrim pun. E kam djem. Ok, fandirit. E kam djem që shitorn. Po që vish pe gjujmë ja o tregu juve, jo që krym pun. Kjo me një plom do vete mytë, që ose i shkon të dikush atë, e kështë mytë. Ullu. Unë që është dalë të më po krejt, më më ma e krytë. Që pjo ofrit është më mirë, pjo lorë këtë harru. Jam shumë loje mirë, më nëcishtë më starani me bo like që ose dani me vazhdo e di. O, ku ku e, kam gjunë dikush, ka gjunë mrena shpi. Ku më roko, po, ajte hen hen mrena këtë, hen se ta e krytë tash. Jo, më shumë shumë. Hajte hen mrena e që më të rëzika. O, mirë, më në mështri shumë shumë. Je shtri, po e që shumë roku mu, ajte në ku më ka roku. Bash peqatë e ti kam dëgët, snipe ka roku. Ketë peqatë me shpia o poshtë më ka roku më dëgët. Pretend zjeri kaloshin. A, i paske e pluma, paske knojshke, dhe të pluma më dëgët. Isha lasë mytë, kik. Ik se hungre granit. Where? Qa i kena punt me rreth, a i na i qender. O, gjeta, kalasht fort, ket, pëndraj me crossbow. Një sekund jam. Super, një qëta. Qito, okej, në regull. Tash janë gjesëm në i pjesë. Janë gjesëm një zonë. Shumë më pëlqen që të fjusha mi janë gjitë pjesë. A mos se në tjetër s'pasna për to. Mdo këta s'plumë, mas kam për to. Një zetë i pasna. Pluma 9 mm janë për alti. E që i gjeta edhe dërë. Sene. Edhe shkena du. Pas ke shumë pluma. Katastrofi kam pun me pluma. Qëta është i mora dëm dhe vetë. Pret. Ok, në regull. Kalash. Që kja t'jem shumë e fort. I ka vesh 5 pluma. Po kur e kum rok njoni një dit, e kum gju pej dere, e kum gju rafsh një 2 metra për mas. Edhe më dëgët qash ja ka mori not i lojës garant du dol krejt. Pret e këshyrem. Unë kushtu rrethit jem. Qëta shumë por rrethi ekstrem i vogël. Dhe më dhonë, ket njerëzit du t'me ishtu. So janë me gjodë, 26 veta krejt du t'shtu. Qëta shko mu po luft e modhe. Pret e një luftën. Pret se më këm kry kam punë dëgët. O, gjeta pluma. Qëtu kësht vja mrena, krytja e ku. Me qëtorë. Por rina mrena për sigurit jem. Se mënër mëna e krytë dhe për dritoro, po. A petë ma mirë se jashti do. Pa jeti këtë shkynajnë? Where? Ku, gjujtja? A ka të folë nëjse nësha? O, ka folë nëjse. Airdrop. Qëtu nga ta? Qëtu tha kë? Lërgë o pro se i nga bloku di shka. A te prongëm, na e rujna kyllet merë, ose që ashtë të shka në merë të rujtë. Ba, shtu, fëtë që... Ola e kom e nga mi dikosh pej për mas. Bash për mini, me që? Shka merë këtë, kua? Më s'pesha. Që e për kjo bash për mi? Ku be për mi? Që pash për mimi e, që nalt? A, të orë dhe është, aha. Ku bre, unë s'pesha lo? Që rrur kjo? Ku a kjo? Tërë kjo? Lisë e marrën e. A, që ku erë, hajde për herë, hajde. O, a ne i ro, bike shik ne i bile. Hajde zonë po më nëna mi rrujt. Jo, veç fa rrujt një adhën të marrës të nëj Red Bull. Sen s'pas ka be burë, që a kjo kështu? Një snipe kjetë ke, që se mure? E mura. Po, okej. Unë po imë rana se më ka i tuta. Hashtag tuta. Edhe e di ku shka nejt dhe i ka fundi i videos. Nej, se s'pedi a i bje fundi, besa i që alo kolloj. A po do plumat ka lo M4-it? Po, jo M4-it, zdi a krym pun për ato 47. Ja, s'ki M4-it, s'ki. S'ka M4-it, po zdi a nashta krym pun njëjtit. Jo, po shka mërë një M4-it, po është leja akën. Jo, s'po lo sen. Më ka i tuta. Kjetë, më në me përdojrë këto si bait, ta është djemë që kjo pëshin i bën tim edhe shoj njështë pej lorti, edhe menojnë që zakonisht të ko orën të mira, kërë që menojnë që jam lejnë me orën. Do you need them for bullets? Edhe nga shta vinë ta i mytu nga pej dritore. Pse ve kjetë kërkësht për dokat, që sot bo rejti vëgëll? Gji. Take this. Pret një djemë të këshyri në i sem. O si shemi red dot. Take this. I kam plot e orën për sniper e kam një compensator, ej. E kam une, e kam të zhnume. Bashtë ta. Ok, të ndraj orën ma me qpak. Që këzdo ma edhe ma e mirë. Qaj kërë, a shkojmë beket e morëm qatë kërë? Sna vinë se anë vishë. Sna vinë se anë vishë, më nejtë pak që se rrethe dhe pak. Rina djenë që të pak, veç po. Sinan vishë. Dole ma, vëngat e kena të kojshia është dhja. Të shpia tjetër, nga shkojmë të shpia ma erdë ku kem. Gamej, fali edhe këtina, nga sesuar pro kjeri. Car coming.
Që dhe një airdrop ma shtive me koha. Hajde kete shpia tjetër se omre në avis. O në airdrop o kire, e kështë. O, ku? Ha? I ka unë bëjsh. E do hausa njonin? Unë jam te kjo shpia tjetër edhe jam mre në avis i bjen. Kete hajde mre në aviset. E byta njonin. Pua? Oke, a pej njënit jam garantor. Nja kom shu zonë një dojtë. Peshon një kërrej, mas shpije. Jo, airdrop përva. Airdrop i kërë mas njëve atje, edhe një tjetër. Kërë mërë njëni, kërë njëni, kërë njëni. Këtë mëtë? O, më ka hi njëni shpje e myta. Isholla s'ko shëk, isholla s'ko shëk. Vish tre plu me i kam. Jes, e mora këto tjetërën. A mu e mora këtë me të fësut? Ma nga i dherë. Shit, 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 isholla s'ko shok nga ti, isholla s'ko, mire s'ko. Që më gjokon? A je dek, as je deka? Edhe një, one more guy. A je dek o burra morë me pështu? Jo. Edhe një guy. O s'ka dek, edhe njo. Po pëtu me pështu kidin, s'pëtu me me dhe. O, kom pështu në mirë. O, që ashtu falë o burë ti, ku se po më gjujnë? O, e myta, edhe njo. O, e myta, ik Ej, kanë këta plët sen e nalt, më një morë me morë. O, qëfar ka losh, jo kid, këso ka rëndë që t'ikon 100.000 plume a burë. O, a njët me t'ket, hërë... Hajde rumë dikush të s'po më i kontrolaj qëto. Hajde ket nalt e onë, nga shpejt. Ko first aid, ko gjithë shka, vesh t'i e ku të sen e që asë më vynë. Nuk më vynë. Merje, red dot. Granat, level 3 e ko këto, qëtash marrë gjithë shka. Pluma, mërshë. Ardikush. Ruj, pro, për jam shiri derën, që bilet e dina kur hen. Prit, hadi im që atje. A e mërë që atë farë një farorë me kish pos me shumë pluma o doke. Jo. Kuku farë aksioni, 5 vrasje dhe jam i fort, po ka dhona. U e ka shiri derën, dikush, ujini, e myta, uj, ose ko mytë, prit, a myte? Bro, bravo, kit, e myte. Shëm. Ka dalë si jam të dej, kid. Ruj që ato mëse le kërkën me hi. Ruj dej se second first aid asa dush. Edhe 5 sekunda, kid. Po që ne vine ka e dretë mëna? Jo, mirë jena, mëna jena. Qëtash më kështohet, Kena ko një minut, tash me hi të rektit jate. Kid, mirë o në shno shakot i krejt. Apo dollëm qëtu ka dollë? Me vish fakt më shno dollë me gjatë, një sekund. A, shkjo orë më dukat për pozitat nga. Ate këti merë të kë njeri që ako unë pëtruj. Pre të se ma e kërri dikësh për mas. Meri që ato që ako, ako najsen për mu. Naj first aid ati qka. Del të rumë të ashti mu, të marë në najsen. Këtë për gjujnë farë, du të me ikë të rrejti i tjetër. Po ka vjen dikësh marë. Qështë të jam i rujna. Shama o derbi, ekstrem derbi. Këtë bre që a i të poqe gjysore? Të marë diqka, falë. Pluma ta kësë kam... Skopa, këtë senet e buci pasta. Ako na i farpan ciri kë? O, ketë u mytin i këshgoti. Prit e i rumë vish pak të përdori një first aid. 3 sekunda, 30. O, jo, s'po dhëm për ata, për më shnoshu. Ka dalë pe i gjomim ka rrugë ndo këtë. Qa tjeti ku nuk kona. Req ato dhejsa të isha ku kona i që në gjujke. Vërra i gjomin se ka thyrë që shumë brokë, ja ka thyrë dhe. Ik. Del posh këtë i shysh. Ngam, për që jo dikosh nga të unë e vish një plëm, ja jep e më zgoti. Patët. Kje, dhët me jetë, 5 sekunda. Ka dalë, qik nej, dhët me shku. Apo, hypëm kërë, shkujem rikë fërës. Jozus. E, hypë kërë. U, që kua kje, gjuje. Gjuje se s'pu marru këtë plëm jem. U, e kaltër ta. A e myte? E nuk ka uta. Hajde se shkili me kërë. Hyp kërë se për me shpejt, kid. E myta. Oj, për me energjin shpejt. O, më ke rrëpë. Ju. Hyp. Dika. O, më rrëpë njoni. Djem, dika. 5 kills. E merë ke energjin shpejt, kjoj. Kotër ti tjena dollë, dhe mojnë ti mërën kotër djem. Fantazi, 5 fitore i kom po, kotër i gini post, super video, mund si shbejni shumë like, edhe kësmet këna më këtu edhe me loja tjera. Fender, kidit, odonit që janë kon këtu, edhe shqim video nashme. Tung.